Ministria e Arsimit dhe Shkencës në bashkëpunim me lidhje në odave ekonomike, odën ekonomike të Maqedonisë dhe odën ekonomike të Maqedonisë veri përëndimore, dhe më Universitetin Shtetëror të Tetovës, organizuan prezantimin e laboratorit për analizën dhe kontrollimin e materialeve ndërtimore. Laboratori për testimin dhe kontrollimin e materialeve ndërtimore në kuadër të Universitetit Shtetëror të Tetovës disponon me pajisje laboratorike nga më të reja dhe më bashkohore në region dhe më gjërë dhe ka ekip profesional i cili garanton sukses. Sot bëm promovimin dhe prezantimin e laboratorit për testimin dhe kontrollin e materialeve ndërtimore. Është një nga laboratorët më aktual dhe bashkohore në region. Fillimisht do të thonë shërbime japim për kompani të ndryshme të vendit ton dhe mbi të gjitha meqense jemi pjesë përbërëse edhe të fakultetit të shkencave të zbatuara, studentët ton kanë mundësi reale dhe të drejtë për drejt që rezultatet e tyre teorike ti implementojnë direkt në praktik përmes pajisjeve të cilat i posedon vet laboratori. Laboratori në përbërjen e vet përmban lloje të ndryshme të pajisjeve të cilat komandohen përmes sistemeve të kontrollit të avancuar dhe përmes tyre gjenerohen rezultate fiktive në grafikone nëpërmjet displayeve ku rezultatet do të thotë janë relevante dhe të tolerueshme në kuadër të brezit të tolerueshëm që konsiston vetë domethënë eksperimenti. Me fjalë të tjera, kompanitë janë të mirëseardhura, të gjitha kompanitë të cilat domethënë si emërues të përbashkët kanë materialet ndërtimore dhe mund të realizojnë kontrollin dhe testet e tyre në kuadër të laboratorit të cilin e posedon domethënë universiteti jonë. Pajisjet laboratorike me përdorimin e metodave për testim dhe kontroll laboratorik janë në përputhje me metodat e parapara me standardet nacionale dhe ndërkombëtare.